U shpall ditën e djeshme në kërkim 50 vjeçari nga Kavaja gjendet i vdekur në një kasolle. Një 50 vjeçar nga Kavaja është gjetur i pajetë në një kasolle. Ngjarja ka ndodhur ditën e sotme rreth orës 12:40. Policia njofton se në fshatin Gose Madhe Rogozhin, në një kasolle është gjetur dyshohet i vetvaru shtetas i FM 50 vjeç. Nga kyçja paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune. Ky shtetas është shpallur në kërkim ditën e djeshme nga komisariati policisë Kavaj pas kallëzimit të bërë nga familjarët për largimin nga banesa.